Rikthehemi bashkë në televizionin Skan, ju përshëndes të gjithë dhe jemi në Commodity. Si çdo fillim jave do të analizojmë zhvillimet kryesore që kanë shoqëruar tregun e mallrave dhe lëndëve të para gjatë javës së kaluar, e cila nga ana financiare nisi në datën 7 maj dhe u mbyll në datën 11 maj. Gjatë javës së kaluar, çmimet e naftës janë rikthyer fitimeve për shkak të mundësive që SBA të rikthejë sanksionet ndaj Iranit që u hoqën në vitin 2015. Në anën tjetër, metalet të çmuara kanë pasur një tendencë në rënje të lehtë, por megjithatë në fund të javës kanë rifituar një pjesë të konsiderueshme të humbjeve. Nafta bruto ka publikuar fitime gjatë javës kaluar duke zgjeruar fitimet e javës paraardhëse për shkak të tërheqjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga marrëveshja bërthamore me Iranin. Siç mund ta shohim dhe në grafik, fitimet më të mëdha nafta bruto amerikane ka realizuar ditën e martë dhe ditën e mërkur menjëherë pas vendimit të presidentit Donald Trump për të rikthyer sanksionet ndaj Teheranit zyrtar, që në fillim të javës çmimet u ritën ndjeshëm për shkak të pritshmërive se SBA do të rivendosi sanksionet ndaj Iranit që u materializuan në sesionin e ditës së martë. Edhe fillimi i krizës ekonomike në Venezuelë ofroi në fakt një tjetër mbështetje për çmimet. Kjo rritje e çmimeve vjen pavarësisht zgjerimit të aktivitetit të shpim-kërkimit në SBA. Referuar të dhënave, numri i puseve aktive në SBA u rit me 9 njësi në totalin e 834 puseve. Analistët shprehen se arsyeja kryesore që po mbështet çmimet është kriza politike dhe ekonomike në Venezuelë, që është një eksportues i rëndësishëm i naftës. Prodhimi në këtë vend ka rënë në 1.5 milion fuçi në ditë, niveli më i ulët që nga viti 2000, pasi vendi i Amerikës Jugore ka dështuar të investojë në këtë industri. Të hënën Ministri i Energjisë në Arabinë Saudite shprehu shqetësimin për rënien e investimeve në industrinë e naftës, që mund të ndikojë në rënien e prodhimit në të ardhmen. Ndërkohë, në pjesën e parë të sesionit të së martës, çmimet u tërhoqën nga niveli më i lartë në 3 vite e gjysmë, të regjistruar të hënën pasi investitorët ishin në pritje të vendimit të presidentit amerikan mbi Iranin, që u njoftua eksaktësisht të martën rreth orës 20:00. Gjithsesi, sipas ligjit amerikan, do të duan edhe 180 ditë që këto sanksione të hyjnë në fuqi. Vazhdimisht Trump ka kërcënuar se do të tërhiqej nga marrëveshja bërthamore viti 2015, pavarësisht rezervave që kanë treguar Franca, Gjermania dhe Britania, që gjithashtu e kanë nënshkruar këtë marrëveshje. Fitimet më të mëdha u realizuan ditën e mërkur me mbi 2.5%, dhe kjo ka ardhur si rrjedhoje prekjes së nivelit më të lartë që në 3 vite e gjysmë. Arsyeja kryesore ishte vendimi i presidentit Trump për të tërhequr nga marrëveshja bërthamore me Iranin. Trump gjithashtu njoftoi një nivel të lartë të sanksioneve ndaj vendet anëtar të OPEC. Pavarësisht thirrjeve të aleatëve, Trump vendosi të tërhiqet nga marrëveshja ndërkombëtare, duke rritur rrezikun për një konflikt në linjën e mesme dhe duke rikthyer paqartësitë për furnizimin e tregut global me naftë. Kështu nafta bruto amerikane filloi javën me një çmim për $69.72 për fuçi dhe mbylli javën ditën e premte në një nivel për $70.7 për fuçi. Rritja javore ka qenë me 1.41% dhe çmimi mesatar javor ishte $70.45. Edhe nafta Brent e Londrës ka publikuar fitime gjatë javës kaluar, madje në masë më të madhe nëse do të bëjmë një krahasim me naftën bruto amerikane. Kjo shpjegohet në fakt me arsyen se pjesa më e madhe e naftës iraniane eksportohet drejt Europës dhe Kinës. Giganti aziatik është blerësi më i madh i naftës iraniane. Irani u konfirmua si një eksportues i madh i naftës në fillim të vitit 2016, pas heqjes së sanksioneve ndërkombëtare. Gjatë muajit prill, eksportet e Iranit u rritën me 2.6 milion fuçi në ditë, duke u bërë eksportuesi i tretë më i madh i OPEC pas Arabisë Saudite dhe Irakut. Vendimi i presidentit Trump për të tërhequr nga marrëveshja do të thotë se pas 180 ditësh do të rikthehen sanksionet ndaj Teheranit zyrtar. Sipas analistëve, tregut mund të mungojnë nga 200.000 deri në 1 milion fuçi në ditë në varësi të sanksioneve. Tashmë investitorët po përllogarisin efektet e rikthimit të sanksioneve ndaj vendet anëtar të OPEC, që prodhon rreth 4% të furnizimit global me naftë. Goldman Sachs ndërkohë deklaroi se sanksionet e planifikuara ndaj Iranit do të kenë një nivel të lartë eficienca. Si rezultati i sanksioneve ndaj Teheranit zyrtar dhe rreziqeve të tjera nëpër botë, në mënyrë të veçantë në Venezuelë, Banka Amerikane parashikon se nafta Brent mund të rritet mbi $82.5 për fuçi. E në anën tjetër, Europa dhe Kina nuk do të luftojnë kundër SBA-s, pavarësisht se ishin kundër sanksioneve. Referuar të dhënave, rezervat e naftës në SBA ranë me 2.2 milion fuçi, gjatë javës që u mbyll me datë 4 maj në totalin 433.76 milion fuçi, pak më lartë se mesatarja 5 vjeçare prej 420 milion fuçi. Një arsye që mund të ndalojë rritjen e çmimeve shitja e prodhimit në SBA që gjatë javës kaluar
preku nivelin 10.7 milion fuqi në ditë. Që nga mesi viti 2016, prodhimi i naftës në SBA është rritur me rreth 27%. Në sesionin e së premtes, tendenca ka qenë në rënje të lehtë për shkak të korrektimit që ka realizuar tregu. Investitorët po presin më tepër detaje mbi sanksionet që do të aplikohen ndaj vendet anëtar të OPEC, që prodhon rreth 4% të furnizimit global me naftë. Këto sanksione vinë në një kohë që tregu karakterizohet nga një kërkesë e fortë, sidomos nga Azia, ndërsa Arabia Saudite dhe Rusia po diskutojnë shtyrjen e marrëveshjes për uljen e prodhimit edhe në vitin 2019. Shumë analistë mendojnë se çmimet e naftës do të rriten në intervalin nga 80 deri në $100 për fuqi, më vonë gjatë këtij viti kur sanksionet ndaj Iranit të fillojnë të japin efekt. Megjithatë, ka disa shenja se vendet e tjera anëtare të OPEC do të plotësojnë mungesën që do të shkaktojë Irani. Në anën tjetër, rritja e prodhimit në SBA mund të ndihmojë në kufizimin e fitimeve. Nafta Brent e Londrës e filloi javën në $74.87 për fuqi dhe e mbylli javën ditën e premte në nivelin $77.12. Çmimi mesatar javor ka qenë $76.20 për fuqi, në rritje me 3.01% krahasuar me një javë më parë. Vjoj me naftën bruto të Shangajit, që ka vjuar tendencën në rritje duke publikuar fitime për të 5 javë me radhë. E shohim dhe në grafik, fitimet më të mëdha ka realizuar nga sesioni ditës së martë deri në ditën e fundit të javës dhe është treguar kështu e qëndrueshme për shkak të vendimit të Donald Trump për të tërhequr nga marrëveshja. Ndërsa në vijim ky benchmark është tregtuar i qëndrueshëm, kështu e ka nisur sesionin e parë të javës në 459.5 yuan dhe ka mbyllur javën në 470 yuan, ose thënë ndryshe $74.31 për fuqi. Çmimi mesatar i tregtimit naftës bruto të Shangajit ishte 465.26 yuan, në rritje me 2.29%. Do të kalojmë tashmë në gazin natyror. Jemi në bursën e New Yorkut, kështu çmimet e gazit natyror e kanë vijuar tendencën në rritje, por në Europë dhe në Azi çmimet e gazit kanë publikuar humbje. Parashikimet për një konsum më të lartë në SBA gjatë 2 javëve në vijim dhe rënja e rezervave kanë qenë 2 faktorët kryesorë që i kanë mbështetur çmimet. E shohim bashkë dhe në grafik, gazi është treguar i qëndrueshëm nga sesioni ditës së hënë në ditën e enjte dhe kështu ka rifituar ndjeshëm terren në sesionin e fundit të javës. Në Europë dhe në Azi çmimet publikuan humbje për shkak të furnizimit të bollshëm të tregut. Kërkesa u përmirësua lehtë, eksaktësisht në vende si Meksika, Argjentina, Kuvaiti, Turqia dhe India, por në anën tjetër furnizimi vijoi rritjen. Tregu i gazit natyror po përballet me një kërkesë të ulët në hemisferën veriore për shkak të sezonit të verës, gjatë të cilit përdoret më pak gaz. Gjithsesi, gjatë këtij viti kërkesa ka qenë relativisht e lartë, sidomos nga Kina, India dhe nga Amerika Jugore. Për sa i përket tregut fizik të gazit, investitorët po përpiqen të nënshkruajnë kontrata për periudhën qershor 2018 dhe mars 2019. Edhe në bursën e Londrës tendenca ka qenë rënje për shkak se është rritur prodhimi dhe është ulur kërkesa për ngrohje, duke bërë që tregu të përballet me një mbifurnizim. Edhe temperaturat pritet të jenë mbi mesataren e kësaj periudhe, megjithatë jo aq të larta sa në ditët e para të muajit maj. Sesioni i së hënës ka filluar me një çmim prej $2.74 për milion njësi termale britanike dhe është mbyllur ditën e premte në nivelin $2.825 për milion njësi termale britanike. Gjatë javës kaluar, gazi natyror pati një çmim mesatar prej $2.78 në rritje me 3.06% krahasuar me një javë më parë. Ndërkohë, metalet të çmuara janë rikthyer fitimeve për shkak të rikthimit të tensioneve gjeopolitike në linjën e mesme, duke publikuar kështu fitime për herë të parë për 4 javët e fundit. Dobësimi i dollarit amerikan në sesionet e fundit të javës dhe ulja e mundësive që rezerva federale të rrisë 3 herë normat interesit gjatë këtij viti kanë mbështetur metalin e verdhë. Në këtë mënyrë, arja ka mbyllur javën në nivelin më të lartë që nga data 25 prill i këtij viti. Analistët shprehen se tensionet gjeopolitike në linjën e mesme, dobësimi i dollarit dhe rënja e jellit të bonave amerikane po ofrojnë një mbështetje të përkohshme për arin. Kështu nga e mërkura deri të premten, tendenca e dollarit amerikan ka qenë rënje në raport me shportën e monedhave kryesore ndërkombëtare, ndërsa jeldi i obligacioneve 10 vjeçare amerikane ra ndjeshëm poshtë nivelit 3%. Investitorët besojnë se rezerva federale do të rrisë normën bazë të intereset në muajin qershor, por janë ulur mundësitë edhe për 2 rritje të tjera në shtator dhe në dhjetor. $1 më i dobët e bën arin më pak tërheqës për investitorët që përdorin monedat e tjera.
Presidenti i Rezervës Federale të St. Louis, James Bullard, deklaroi se një rritje agresive interesave do të shtojë rreziqet ndaj bizneseve amerikane, duke ndikuar negativisht në investimet e tyre. Analistët shprehen se nëse Rezerva Federale do të rrisë edhe 3 herë normat e interesit, atëherë ari mund të bjerë edhe poshtë nivelit të $1.300 për oncë. Ari konsiderohet si një aset i sigurt në periudhat të tensioneve politike apo financiare, po për momentin konflikti mes Iranit dhe Izraelit po ofron pak mbështetje për metalin e verdh. Në ditën e hënare ka nisur javën në $1.314.65 për oncë dhe ka mbyllur në $1.317.68 për oncë. Çmimi mesatar i tregtimit të arit ka qëndruar në $1.315.62 për oncë, në rritje të lehtë me 0.23%. Edhe argjendi ka publikuar fitime gjatë javës kaluar, madje në përqindje më të madhe se ari. Në pjesën e parë të javës, argjendi ka patur një tendencë në rënje nga e hënat mërkurën, ndërsa fitimet më të mëdha i ka realizuar në fundin e javës, pra sesionin e njëjtës dhe së premtes, dhe kjo ka ardhur kryesisht për shkak të dobësimit të dollarit amerikan, por edhe për shkak të sanksioneve amerikane ndaj Iranit. Megjithatë, Bashkimi Evropian po merr masa për të mbrojtur bizneset që operojnë në vendin islamik. Ministri i Gjermanisë Ekonomisë tha se vendi është gati të mbështesë firmat për të bërë biznes në Iran. Tërheqja e SBA-s nga pakti bërthamor i vitit 2015 deri vendosja e sanksioneve kundër Iranit kërcënoi gjithashtu me gjop firmat e huaja që bëjnë biznes në këtë vend. Gjermania, Franca dhe Britania kanë bërë të ditur se do të qëndrojnë të angazhuara ndaj marrëveshjes bërthamore dhe ministri i Gjermanisë Ekonomisë tha se qeveria nuk shën ndonjë arsye për të ndryshuar skemën e garancisë së eksporteve për Iranin. Rreth 120 firma gjermane kanë operacione me stafin e tyre në Iran, ndërsa rreth 10.000 kompani të tjera kryejnë tregtim me Iranin. Vitin e kaluar, eksportet e maldrave gjermane në Iran u rritën me rreth 400 milion euro në 3 miliard euro total. Në këto produkte, padyshim që bën pjesë dhe argjendi, që është një metal i preferuar në industri të ndryshme, por edhe për bizhuteri. Në hapjet e sesionit ditën e hënë, argjendi kuotoi prej $16.48 për oncë dhe në mbyllje të sesionit ditën e premte, argjendi kuotoi prej $16.62 për oncë. Çmimi mesatar është regjistruar në $16.52 për oncë dhe krahasuar me një javë më parë është regjistruar në rritje të lehtë me 0.82%. Në kategorinë e metaleve të çmuara, së fundmi do të njihemi bashkë me grafikun e platinit, i cili ka publikuar fitimet më të mëdha, duke dhënë kështu fund 2 javëve me radhë në rënje. Shohim bashkë në grafik që platini ka patur një tendencë në rritje gjatë javës kaluar dhe fitimet më të mëdha i ka realizuar kryesisht në 2 sesionet e fundit të javës. Kjo ka ardhur për shkak të dobësimit të dollarit amerikan përballë monedhave kryesore ndërkombëtare. Platini është mbështetur edhe nga të dhënat e publikuara në Kinë mbi shitjet e makinave. Kështu referuar dhënave zyrtare, shitjet e automjeteve në Kinë u rritën me 10% në muajin prill, krahasuar me marsin, ndërsa hapi i zgjerimit pritet të vijojë edhe gjatë majit. Kështu rreth 1.81 milion automjete e pasagjerësh u shitën gjatë muajit kaluar në rritje me 9.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Makinat e luksit dhe ato elektrike kryesuan shitjet në rritje me 17% dhe 131% respektivisht. Për sa i përket zhvillimeve të tjera në këtë treg, disa shkencëtarë rus kanë arritur të transformojnë disa metale të lira në platinë, që është një metal shumë i rrallë. Aktualisht tregu i platinit vlen rreth $15 miliard, por gjithmonë kërkesa ka qenë më e lartë se oferta. E për këtë arsye, kompania ruse po zhvillon një teknologji inovative që do të lejojë prodhimin e platinit nëpërmjet reaksioneve bërthamore të metaleve siç është bakri apo hekuri. Të hënën platini ka filluar javën me një çmim prej $906 për oncë dhe ka mbyllur javën ditën e premte në një nivel më të lartë, $921.5 për oncë eksakt. Çmimi mesatar javor i platinit ka qenë $913.58 për oncë, në rritje me 1.71%. Tashmë do të kalojmë në ecurin e lëndëve të para bujësore që kanë patur një performancë mikse gjatë javës kaluar. E fillojmë së bashku me kafen, që është karakterizuar nga paqëndrueshmëri e theksuar, duke publikuar humbje nga sesioni i ditës së hënë të mërkurën dhe ka rifituar vlera sesionin i ditës së enjte dhe të premte. Humbjet më të mëdha i ka realizuar kafe arabike, duke realizuar kështu dhe performancën më të dobët në 3 muajt e fundit. Monedha braziliane reali vijoi rënien gjatë javës kaluar, duke shtuar presionin mbi kafen arabike. Dobësimi monedhas vendase i detyron fermerët të shesin me një çmim më të lirë, që është i denominuar në dollar amerikan. Brazili është prodhuesi më i madh në botë i kafes arabike. Një tendencë të kundërt ka patur kafea robusta, që u rrit lehtë gjatë javës kaluar. Kështu dita ka nisur me një çmim për 112.1 cent për pound dhe premtja është mbyllur me 112.4 cent për pound. Rritja javore është regjistruar në 0.27% dhe çmimi mesatar javor ka arritur nivelin 110.51 cent për pound.
Ndërkohë edhe gruri që tregtohet në bursën e Parisit është rritur lehtë gjatë javës kaluar duke publikuar fitime për të tretën javë me radhë. Siç mund ta shohim në grafik, gruri ka ndryshuar minimalisht gjatë javës kaluar, konkretisht nga sesioni ditës së hënë në sesionin e ditës së njëjtë, ka rifituar dhe ka humbur terren sërish në 2 sesionet e fundit. Ecuria e çmimit të grurit në Europë është ndikuar dhe nga ecuria e euros në raport me dollarin amerikan, faktor ky që ndikon gjithmonë në komoditetet për cilat ne analizohemi. Në 2 sesionet e para të javës është vlerësuar euro përballë dollarit, ndërsa ka rifituar një pjesë të humbjeve nga e mërkura deri ditën e premte. Referuar të dhënave të këtij tregu, sezoni korrjes së grurit veror në Ukrainë dhe në Rusi është realizuar në masën 86%. Pritet një nivel rekordi prodhimit të grurit nga këto vende duke konkuruar në këtë mënyrë grurin europian. Kështu, kontratat futures të grurit në bursën e Parisit e nisën javën me 169.5 euro për ton dhe mbyllën javën ditën e premte në 171.75 euro për ton. Çmimi mesatar është regjistruar në 172.20 euro në rritje me 1.33% nëse bëjmë një krahasim me javën paraardhëse. Në anën tjetër sheqeri, që tregtohet në bursën e New Yorkut, është rikthyer sërish humbjeve, por është karakterizuar njëkohësisht edhe nga paqëndrueshmëria, ashtu siç shohim bashkë grafikun. Në këtë mënyrë sheqeri ka rënë sërish pranë nivelit më të ulët disa vjeçar dhe shqetësimet që kanë të bëjnë me mbifurnizimin e tregut po e mbajnë këtë produkt nën presion. Tregtarët shprehin se sezoni mjaft i mirë i korrjeve në Brazil ka arritur shqetësimet për mbifurnizimin e tregut global. Sipas tyre në treg ka shumë sheqer në këto momente dhe përveç kësaj, prodhimi rekord në Brazil dhe në Indi gjatë këtij viti dhe gjatë vitit të ardhshëm tashmë nuk është më një surprizë. Çmimet u gjenden në presion dhe për shkak të dobësimit të realit brazilian përballë dollarit amerikan. Kështu dita e hënë është nisur me një çmim prej 11.51 cent për pound dhe premtja është mbyllur me 11.22 cent për pound. Rënja javore ka qenë me 2.52%, ndërsa çmimi mesatar javor ka arritur nivelin e 11.36 cent për pound. Edhe pambuku ka patur një tendencë në rënje duke u tërhequr nga niveli më i lartë në 4 vitet e fundit. Siç mund ta shohim bashkë edhe në grafik, pambuku ka regjistruar një tendencë në rënje në shumicën e sesioneve. Edhe gjatë javës kaluar, tregu i pambukut është karakterizuar nga spekulatorët, të cilët rritën pozicionet në kontratat e këtij produkti dhe i ulën në kontratat e kafis arabike dhe të sheqerit. Gjatë javës që u mbyll në datën 12 maj, investitorët rritën numrin e kontratave të pambukut me 11.400 njësi në totalin e 103.600 kontratave. Në sesionin e së hënës, pambuku e nisi javën në 86.35 cent për pound dhe mbylli javën në sesionin e ditës së premte në 84.62 cent për pound. Çmimi mesatar i pambukut për javën e kaluar ishte 85.46 cent për pound, në rënje me 2% krahasuar me javën që shkoi. Kemi kaluar në pjesën e dytë të commodity për të parë më në detaje ecurinë e çmimeve të lëndëve të para dhe metaleve të çmuara kryesore dhe për të komentuar kështu ecurinë e tyre. Gjatë javës kaluar, çmimet e naftës kanë publikuar fitime për shkak të rikthimit të sanksioneve ndaj Iranit nga SBA, duke zgjeruar kështu fitimet e javës paraardhëse. Që në fillim të javës, çmimet u ritën ndjeshëm për shkak të pritshmërive se SBA do të rivendos sanksionet ndaj Iranit, që u materializuan në sesionin e së martes. Edhe fillimi i krizës ekonomike në Venezuelë ofroi një mbështetje për çmimet. Kjo rritje e çmimeve vjen pavarësisht zgjerimit të aktivitetit të shpim-kërkimit në SBA. Referuar të dhënave, numri puseve aktive në SBA u rit me 9 njësi, në totalin e 834 puseve. Analistët shprehen se arsyeja kryesore që mbështeti çmimet është kriza politike dhe ekonomike në Venezuelë, që është një eksportues i rëndësishëm i naftës. Prodhimi në këtë vend ka rënë në 1.5 milion fuqi në ditë, niveli më i ulët që nga viti 2000, pasi vendi i Amerikës Jugore ka dështuar të investojë në këtë industri. Të hënën Ministri i Energjisë në Arabinë Saudite shpreu shqetësimin për rënien e investimeve në industrinë e naftës, që mund të ndikojë në rënien e prodhimit në të ardhmen. Edhe më herët presidenti Trump ka kërcënuar se do të tërhiqej nga marrëveshja bërthamore e 2015-s, pavarësisht rezervave që kanë treguar Franca, Gjermania dhe Britania, që gjithashtu e kanë nënshkruar këtë marrëveshje. Fitimet më të mëdha realizuan të mërkurën me mbi 2.5%, duke prekur nivelin më të lartë në 3 vite e gjysmë. Arsyeja kryesore ishte vendimi i presidentit amerikan Donald Trump për të tërhequr nga marrëveshja bërthamore me Iranin e arritur pranë vitin 2015. Trump njoftoi gjithashtu një nivel të lartë të sanksioneve ndaj vendit antar të OPEC. Pavarësisht thirrjeve të aleatëve, Trump vendosi të tërhiqet nga marrëveshja ndërkombëtare duke rritur rrezikun për një konflikt në linjën e mesme dhe duke rikthyer në treg paqartësitë e furnizimit të tregut global me naftë. Irani u rikonfirmua si një eksportues i madh i naftës në fillim të vitit 2016, pas heqjes së sanksioneve ndërkombëtare. Gjatë muajit prill, eksportet e Iranit u rritën në 2.6 milion fuqi në ditë, duke u bërë kështu eksportuesi i tretë më i madh i OPEC pas Arabisë Saudite dhe Irakut.
Vendimi i presidentit Trump për të tërhequr nga marrëveshja do të thotë se pas 180 ditësh do të rikthehen sanksionet ndaj Teheranit zyrtar. Sipas analistëve, tregut mund të mungojnë nga 200.000 deri në 1 milion fuqi në ditë në varësi të sanksioneve. Goldman Sachs deklaroi se sanksionet e planifikuara ndaj Iranit do të kenë një nivel të lartë eficiencë. Si rezultati i sanksioneve ndaj Teheranit zyrtar dhe rreziqeve të tjera nëpër botë, në mënyrë të veçantë në Venezuelë, Banka Amerikane parashikon se nafta Brent mund të rritet mbi $82.5 për fuqi. E nga ana tjetër, Europa dhe Kina nuk do të luftojnë kundër SBA-s, pavarësisht se ishin kundër sanksioneve. Referuar të dhënave zyrtare, rezervat e naftës në SBA ranë me 2.2 milion fuqi gjatë javës që mbyll me 4 maj, në totalin e 433.76 milion fuqive, pak më lartë se mesatarja 5 vjeçare prej 420 milion fuqi. Një arsye që mund të ndalojë rritjen e çmimeve është rritja e prodhimit në SBA, që gjatë javës kaluar preku nivelin 10.7 milion fuqi në ditë. Që nga mesi vitit 2016, prodhimi i naftës në SBA është rritur me rreth 27%. Vjoj mëtej me metalet e çmura që gjithashtu janë rikthyer fitimeve për shkak të tensioneve gjeopolitike në linjën e mesme, duke publikuar fitime për herë të parë në 4 javët e fundit. Dobësimi i dollarit amerikan në sesionet e fundit të javës dhe ulja e mundësive që rezerva federale të rrisë 3 herë normat e interesit gjatë këtij viti kanë mbështetur në veçanti metalin e verdh. Kështu arje ka mbyllur javën në nivelin më të lartë që nga data 25 prill e këtij viti. Analistët shprehen se tensionet gjeopolitike në linjën e mesme, dobësimi i dollarit dhe rënja e jellit të bonave amerikane po ofrojnë një mbështetje të përkohshme për arin. Investitorët besojnë se rezerva federale do të rrisë normën bazë të interesit në muajin qershor, por janë ulur mundësitë edhe për 2 rritje të tjera në shtator dhe në dhjetor. Një dollar më i dobët e bën arin më pak tërheqës për investitorët që përdorin monedha të tjera. Analistët shprehen se nëse rezerva federale do të rrisë edhe 3 herë normat e interesit, atëherë ari mund të bjerë edhe poshtë nivelit të $1.300 për oncë. Edhe argjendi ka publikuar fitime madje në përqindje më të madhe se ari. Fitimet më të mëdha argjendi ka realizuar në fund të javës, kryesisht për shkak të dobësimit të dollarit amerikan, por edhe për shkak të sanksioneve amerikane ndaj Iranit. Megjithatë, Bashkimi Evropian po merr masa për të mbrojtur bizneset që operojnë në vendin islamik. Ministri gjerman i ekonomisë tha se vendi është gati të mbështesë firmat për të bërë biznes në Iran. Tërheqja e Shteteve të Bashkuara nga pakti bërthamor i vitit 2015 deri vendosja e sanksioneve kundër Iranit kërcënoi gjithashtu me gjop firma të huaja që bëjnë biznes në këtë vend. Gjermania, Franca dhe Britania kanë bërë të ditur se do të qëndrojnë të angazhuara ndaj marrëveshjes bërthamore. Vitin e kaluar, eksportet e mallrave gjermane në Iran u rritën me rreth 400 milion euro në 3 miliardë euro total. Në kategorinë e metaleve të çmura, platini ka publikuar fitimet më të mëdha duke i dhënë fund 2 javëve me radhë në rënje. Platini është mbështetur nga të dhënat e publikuara në Kinë, mbi shitjet e makinave dhe nga dobësimi i dollarit amerikan. Shitjet e automjeteve në Kinë u rritën me 10% në muajin prill krahasuar me marsin, ndërsa hapi i zgjerimit pritet të vijojë edhe gjatë muajit maj. Rreth 1.81 milion automjete pasagjerësh u shitën gjatë muajit kaluar në rritje me 9.6%. Makinat e luksit dhe ato elektrike kryesuan shitjet dhe përsa i përket zhvillimeve të tjera në këtë treg, disa shkencëtar rus kanë arritur të transformojnë disa metale të lira në platinë, që është një metal shumë i rrallë. Aktualisht tregu i platinit vlen rreth 15 miliard dollar, por gjithmonë kërkesa ka qenë më e lartë se oferta. E pikërisht për këtë arsye, po zhvillohet një teknologji inovative që do të lejojë prodhimin e platinit nëpërmjet reaksioneve bërthamore të metaleve siç janë bakri apo hekuri. Kemi përfunduar me këtë informacion dhe për këtë javë, do të ritakojmë sërish bashkë të hënën e ardhshme në të njëjtën orë. Ju falenderoj që na ndoqët dhe ju uroj një javë të këndshme. Ndajemi këtu, mirupafshim.